Miqtë të pasqyrës shqiptare, tungjat jeta dhe mirë se ju gjej përpara ekranit të televizionit Omni 1 këtu në Toronto, si dhe te kanali Albanian Culture TV në New York. Edhe sot, sikurse të dielën e kaluar, materialet na vijnë nga Tirana. Ekipi ynë atje ka përgatitur posaçërisht për teleshikuesit e pasqyrës shqiptare një telereportazh mbi një veprimtari i kushtuar shkrimtarit të mirënjohur Martin Camaj. Veprimtaria u mbajt më 28 gusht nga autoriteti për informim mbi dokumentat e ish sigurimit të shtetit. Si vend, ishte zgjedhur Pallati Prezidencial dhe forma e organizimit ishte një tryezë e rrumullakët me titull 95 vjet Martin Camaj, vepra dhe përndjekja. Organizimi i kësaj tryeze vinte pas një debati të ashpër në mediat shqiptare të nxitur nga një shkrim studimor të Auron Tares mbi figurën e Camajt. Ky i fundit, sipas autorit, del i rekrutuar nga shërbimet sekrete. Nëpërmjet referateve të mbajtura nga historian të ftuar, vetë drejtuesja e autoritetit Gentiana Sula si dhe antari Simon Mirakaj u hodh dritë mbi metodat denigruese dhe të dhunshme përpunuese të sigurimit të shtetit, mbi sfondin historik dhe politik të jetës dhe veprës së Martin Camajt, si dhe u analizuan me metoda shkencore burimet dokumentare që i quan organizatorët e tryezës në përfundimin se Camaj nuk ka qenë bashkëpunëtor i shërbimeve sekrete apo inteligjente. Të rogjë vëmendjen edhe pjesëmarrja në këtë takim e kryeministit Rama, i cili gjithashtu u shpreh në mbrojtje të pastërtisë së figurës së Martin Camajt. Veprimtarisi parapriu edhe një dokumentar rreth 8 minutësh mbi figurën e Camajt. Kthehemi pas 2 minutave publicitet. Mirë se vini në këto tryezë të rrumbullakët diskutimesh për Martin Camaj, që tashmë e dim është një emër i njohur për kudo, një figurë e rëndësishme e letrave shqip, një krijues, një shkrimtar, një gjuhëtar, një dramaturg. Na bën sot bashk kremtimi i 95 vjetorit të tij. Le të njihemi me veprën, jetën, përndjekjen, duke i bërë dhe një lexim të përbashkët dosjet që sigurimi krijoi për të. Shumë kush pyeti pse autoriteti dosjeve ndërmer këtë iniciativë dhe bën bashk këto palë. Ne e ndjejmë që kjo dosje është e veçantë dhe ka peshë, sepse për disa dekada kjo dosje hyri mes publikut dhe këtij kolosi të letrave shqip, pranambajtjen e larg veprës. Dhe në vërtet zbardhja e dosjes sekrete të Martin Camaj dhe botimi pak fragmenteve të saj gjeneroi një debat të madh publik. 6 studius kanë aplikuar dhe janë njohur me dosje në zyrat tona, por më shumë se 50 publicist, autor, shkrimtar, u pozicionuan publikisht për mes tretesave në media, pikërisht për trajtuar raportin e këti kolosit letrave shqipe dhe sigurim të shtetit. Duke admiruar veprën e ti, i kemi bërë pytjen thjesht vetes pse të gjithë ja kemi dëgjuar emrin, por pak e njohim veprën e ti. Miti i parë ka lidhje me besimin e verbër se sigurimi ishte një organizatë sofistikuar spionazhi. Më lejoni t'ua them fare shkoqur. Në shumicën ndërmuese të dosjeve që kemi zbardhur deri tani dhe janë rreth 3000 dosje që ne kemi hapur, pra nuk janë pak, po ashtu dhe në dosjen e Martin Camas nuk do të gjejmë histori të tipit të Sherlock Holmesit. Ndërkohë që Sherlock Holmes përqendrohet te krimi, sigurimi kapet me njerëzit, me kundërshtarët politik. Sigurimi përmes biografisë, që në fillim i ndante njerëzit në ne dhe ata. Ata, jo besnikët në regjimit, listoheshin pa bërë asgjë të keqe që fëmijë në titullin kontingjent. Kjo punë kryej nga një strukturë e posaçme e ashtu quajtur struktura e hetimit biografik. Metodat sofistikuara në fakt ishin shpifja, përjashtimi, birucat, algoritmi mbikëqyr terrorizo për ndiq. Mbi 100.000 familje, brënda vëndit, ju nështruan kësaj për ndjekje, shqiptar kundër shqiptar, arestet fsheta, fabrikim provash, tortura, burgosit gjata, ekzekutime, gjyqje, farsë, internime, punë detyruar. 10 mijëra shqiptar morën aratin, një pjesë u vra, tragjikisht nuk u fi. Një pjesë e madhe për tyre mbajtin mbi supe hije të shpifjeve dhe makinacioneve që asu a merte mendja.
Familjarët e tyre, fëmijët e tyre, u penguan në zhvillim vetjak dhe shoqëror. Ju mohua që as janë banesë, në arsim, profesion, në shëndetësi, në triska buke, në triska fronti, në urbanizim, në shoqërizim. Pran vend spionazhit, teknologjisë avancuar, apo metodave të stërholuara, në fakt gjejmë një makineri brutale të përndjekjes politike. Martin Camaj në kam njohur, fatkesisht jo sy për sy, por kemi pasur një kontakt vazhdushëm së bashku dhe jemi njohur me zë. Dhe kam pasur nderin që ta përcjell në banesën e fundit në atë ditë kur u nda nga gjithë ata që e shoqëruan në të borë. Dhe natyrisht që si kryeministër vi me kënaqësi për të shprehur konsideratën time autoritetit të dosjeve për punën as pak të lehtë, por gjithashtu të madhe që ka bërë, dhe për ta inkurajuar autoritetin e dosjeve që jo vetëm të vazhdoj punën që ka bërë deri më sot, por edhe të dalë më shumë nga suaza e vetë për t'i përcjellë më shumë publikut shqiptar fjalë si ato që tha me shumë kompetencë mbreslënëse drejtuesja. Dhe është si thuash për mua një kënaqësi, po edhe nder që të marr pjesë në një tjetër varrim sot këtu, në varrimin e shpifjeve dhe të akuzave që Martin Camaj mori, jo më nga ata që i privuan adheu, por nga ata që nuk e lanë as në botën tjetër të qetë. Si pas tyre, edhe unë jam bashkëpunëtor, derisa kam në shtëpi një vëllim të librave të Martin Camajt me dedikimin e tij, ku ka dhe një firmë që me mendjen e mbrapsht të studiusve, më thonjë zë, është firma e një subjekti 2A. Dhe unë jam kontakt i subjektit 2A, zoti Simon. Është fatkeqësi që edhe pse jemi në 30 vjetë demokraci, nuk po jemi në gjendje në ushkëput përfundimisht. Nga jo kohë që mbodhën vetëm urrejtje, përqarje, varfëri, urrejtje të cilën për fatë keqë e kemi dhe sot. Nuk po jemi në gjenje të ndryqojmë syrin e mendjes, të arsitojmë me gjaftëtësi. Po qështë, kuna qënë ajo, aj vrapë për të gërmu me gjithë armikun, me gjithë bashkëpunëtorin, po ku i shërben kjo, mërë? Ku i shërben kjo? Si disa që thonë për Skënderbeun, nanën e ka slave, apo vjerën e paska greke, po ku i interesan kjo, mërë? Po busin e Skënderbeut e përmendorin është në përkryqitetet e botësme, e nuk ka shku atje me miqë, nuk ka paguken,
po dhe Martin Camajn, po bota ka hecë në qofë se jemi në këtë shkallë zhvillimi, ka hecë në kokat e menqëra, po në qofë se kemi ne diçka më ukrenu me këtë dëkrenohemi, me romanin Kneta, po jo mërë janë këta, është madhështia këtyre njerëzve që japin emën, që japin vlerë vendit, qoftë Martin Camaj, qoftë Koliqi, qoftë Konica, Kuteli, Poradeci, Kadareja, Agolli, Visarzhiti, e plot tjerë. Po ne kemi Nën Terezën, mon. Po jemi bitë Nën Terezës. Unë personalisht tentova pikërisht të qartësoj këto dy elementë, pra të jepja kontekstin në cilin a jetoj, por dhe të analizoja dokumentet që u përdoren për të baltosu figurën e ti si një agent i mutshëm i strukturave inteligjente të ish Jugoslavisë. Si një i apasionuar mbas këtyre çështjeve dhe një njohës deri diku, po themi, modest i luftës së ftohtë dhe veçanërisht luftës së dytë botërore, mund të them me bindje dhe që e shoh është që Martin Camaj në gjithë dokumentat e mira faqe që ekzistojnë në shërbimet perëndimore, që janë dhe serioze, nuk është as pak një agent, dhe kurse si nuk mund të aludohet që është një agent i tillë. Zoti Kapri, si historian rreth aktivitetit që po zhvillohet, përse u zgjodh pikërisht figura e profesor Camajt për të bërë objekt i këtij takimi, pra të veçantë? Po, emri i tij pati një debat shumë të madh publik pak muaj më përpara, me nxjerrjen e një disa dokumenteve jashtë kontekstit mbi figurën e tij të shërbimeve agjenturore të ndryshme, që linin të nënkuptonin, madje në mënyrë të drejtë për drejtë sipas publikimit të tyre, që Martin Camaj kishte qenë një agjent në shërbim të organizatave të huaja si UDB-ja apo CIA apo ku diun se çfarë. Sigurisht emri ti të rrehë shumë bashkë me emrin e mikut e kolegut ti Enes Koliqit. Mos harojmë se të dy bashkë janë profesorë shumë të rëndësishëm të kulturës shqiptare, disidente jashtë kufirit, Koliqi në drejtimin e katedrës shqipe në Rom dhe më pas Camaj në Munich të Gjermanisë, që janë figura qendrore të kulturës shqiptare. Dhe sigurisht përmendja këtyre të dyve dhe Camaj në veçanti tërheq vëmendje të madhe, veçanërisht në numrin e madh të studiuesve dhe të njohësve të letërsisë, por edhe në njohësve të kontekstit të luftës së ftohtë, ku unë modestisht kam marrë pjesë për të qetësuar disa elementë në këtë aspekt. Kështu që mendoj që konferenca e sotme arriti një qëllim të caktuar për të dhënë më shumë dinjitet figurës tij, një figure që në gjithë veprimtarinë e tij kulturore dhe jo vetëm, por edhe kombëtare, ka ndëruar veten dhe kulturën shqiptare, dhe kjo është shumë e rëndësishme, dhe për te, edhe në hulumtimin tim, në bazë dokumentave të arkivave britanike dhe amerikane të CIA-s, është mjaft e qartë që Martin Camaj ka qenë një studiues i ri, talentuar, i papërzier në asnjë lloj shërbimi të huaj, përkundrazi në çdo veprimtari të tij, ka qenë mjaft korrekt, dhe një adhurues i shqipes, i kulturës shqiptare, dhe një kontribut që e vazhdoi më tej deri në vdekjen e tij në fillimet e viteve 90 në Gjermani. Është shumë e rëndësishme për shoqërinë që figurat si Martin Camaj të vinin në kontekst shumë të gjerë, veçanërisht atë historik, për të kuptuar kohën në cilën ata jetuan, dhe të jemi tepër të kujdesshëm në gjykimin apo paragjykimin e tyre. Të mos harrojmë që Camaj është një figurë që ka një kontribut në nivel evropian, në këtë kalon kufit e Shqipërisë. Dhe cënimi i figurës tij në formën së një tjetër cënon kulturën shqiptare. Ndaj që tryezat e tilla janë shumë të rëndësishme për publikun, për shoqërinë dhe për çdo që tenton që të prek ose të cënoj figura të caktuara të kulturës së historisë. CIA ka vite që ka nisur deklasifikimin e dosjeve të saj, udhëhequr prej një ekipi shumë të gjerë studiuesish me të cilët BDSA mbaj kontakt, të cilët pasi bëjnë anonimizime, i hedhin online në mënyrë që studiuesit t'i përdorin për studime. Por në guideline-in e saj, CIA zbën një specifikim shumë të rëndësishëm metodologjik. Ato janë të pavërtetuara. Pra, do të thotë që
duhet merren me rezervë nga studiuesit, sepse kategoritë e doseve historike që deklasifikohen janë dy llojesh. Ato që janë të krijuar në rrugë operative, pra që mbushen me thashe theme të tjera më radhë, doset vetë operacionale të CIA-s. Konkretisht, dokumenti ku thuhet që Martin Camaj punon në Radio Beogradi përmban sipër vulën, this is unevaluated information, që do të thotë që është informacion i pavlerësuar, i papërpunuar dhe jo i besueshëm, pra sipas vetësisë. Dhe në fakt, në rastin konkret rezulton i tillë sepse Camaj nuk ka punuar kurrë në Radio Beogradi. Në dosje, sigurimi i shtetit kishte shkruajtur që Martin Camaj si bashkëpunëtor, por në fakt nuk është ashtu, sepse është edhe një pyetje nga këta oficerët e sigurimit që e ndiqnin, nëse është bam me dhunë. Edhe përgjigja ishte po, është bam me dhunë. Në fakt, Martin Camaj është tregu shumë inteligent, sepse personat cilët sigurimi i shteti kërkonte që ky të jepte informata për ta, ai i lajmëroi të dy dhe u arratisën bashkë. Martin Camaj është ndjek nga sigurimi i shtetit deri në momentin që ka dhënë frymë. Unë e thash edhe në atë dy fjalët e mi të shko, kemi ne nevojë për Martin Camajn, sepse janë këto kokat mençura që japin vlerë kombit. Nuk popit kanë hecë para me kokët e meqë dhe jo me mediokritet. Ajo që është shqetësuese për mund besoj edhe për gjithë ata që jasë pirojnë demokracinë e lirinë, është ai satisfakcioni që gjenë disa vocrak me një shpirt të thatë që gërkojnë të gjenë armikun, edhe sot mas 30 vjeqë në demokraci të gjenë armikun, të gjenë spionin. Ne jemi dëshmitarë se që farë në dha ajo përqarje, ajo përqarje për që për fatkeq për në njekë edhe sot. Nuk po jemi në gjeni më qarmatos nga kylloj mentaliteti komunist. Me që kjo intervjistë është për shqiptarët e Kanadas, si do të drejtohesh të atyre? Mesajin për ta është që besoj se Shqipnia, me gjithë se ka një të kalume të ertë shumë, shpresoj që stafetën do të marrë një breziri që është i shkëputur krecisht nga e kalumja, e nuk vun nga ato reminiscencat e skalumes dhe janë djem të përgatitur me gjitha kriteret që kërkon koha dhe Shqipnia do të heci përpara pa tjetër. Si që thot edhe fishta i madh rreth kësaj rregullie, si Shqipnia vend nuk ka. Ju faleminderit shumë.